Për 6 muajt e parë të këtij viti numri bizneseve të regjistruara pranë QKR-s ra me 40%. Gjithsesi gjatë kësaj periudhe u regjistruan afro 5000 ndërmarrje, shifra kjo më ulët në të gjithë historinë e qendrës kombëtare të regjistrimit. Në një intervistë për Vision Plus, drejtori QKR-s Tomi Kola shpjegon se në periudhën zgjedhore gjithmonë ka patur një rënje të kërkesës për regjistrim, por jo sa kjo e si vjetshme. Në krahasim me vitin e kaluar, periudha e këtij viti ka një rënje prej 38.7%. Ishim në një vit zgjedhor dhe automatikisht në një vit zgjedhor me qenë se gjysme mundësisht zakonisht është që qeveria ndrohet dhe mund të dalin politika të reja fiskale. Kështu ka ndodhur edhe në 2009, çik më pak, por që sa herë ka vit zgjedhor, bizneset rrinë në pritje të asaj që do ndodhi dhe pastaj vazhdojnë me punën e tyre. Drejtori i QKR-s thotë se problem shqetësues është edhe ç'regjistrimi i biznesit. Tomi Kola pranon se deri tani ka propozuar 21 ndërhyrje ligjore, të cilat synojnë shkurtimin e procedurave dhe kohës që i duhet një sipërmarrje për të mbyllur, por deri tani nuk është marrë asnjë nismë. Në ligj thotë, një muaj pas njoftimit të parë bëhet njoftimi i dytë. Po për kreditorët. Dhe 3 muaj pas njoftimit të dytë, atëherë mund të vi, pra në total 1 plus 3, 4 muaj, atëherë mund të vi aplikanti, pra biznesi, dhe të aplikoj për fazën 2. Ne si qendër e kemi quar të si një nga amendimet që kërkojmë për ligjin 9901, që kjo kohë të shkurtohet nga 4 muaj total në 2 muaj. QKR ka të regjistruar rreth 80.000 biznese, duke përballuar çdo ditë procedurat e ndryshme që duhet të kryejnë ato.